e ndryshimet në federat kush mundet mi bo? Federat futbollit. Atullam. Ja, ja, prit që shtu në kom, kom. Ndryshimet... Se ideja është që në kovët fundit prap në qendër të vëmendjes ka qenë Agim Ademi, federata e futbollit me disa pretendime që ka kërcënu lojtarët e unës preferoj me quajt kombëtarës për përfaqësuesës Kosovës. Po. Jo vetëm kryetari i federatës futbollit, po i të gjitha federatave është vullnet ekskluziv i antarësisë të tyre. Federatat fillimisht regjistrohen si OJQ, si pas ligjit për lirinë e asociimit dhe pastaj licencohen tek ne për ta ushtru veprimtarinë sportive si federat. Antarësia janë ata që themelojnë organizatën dhe pastaj bëhen federat dhe ata janë sovran në çështjet e vendimarrjes së brendshme. Vota në kuvendet e federatave nga klubet, delegat, antarët, janë përcaktuese se kush do të jetë kryetar bërt udhëheqës në federatë. A je i shqetësuar për këto zhvillime dhe pretendimet që kryetari i federatës i ka kërcënuar lojtarët? Shqetësimi më i madh gjatë këtij mandati ka qenë me rujt parimin e mos ndërhyrjes në punën e federatave dhe në punën e sportit në përgjithësi për ta respektuar autonominë dhe për të siguruar që e respektojmë edhe të drejtën ndërkombëtare sportive, sepse këto federata janë anëtarët federatave ndërkombëtare. Mirë po, sa herë ka pas dyshime për ndërhyrje, veprimet kundërligjshme, shkeljet statuteve, të kriterëve të licencës, ligjit sportit e të tjera, ne kemi vepru. Kemi shumë raste të veprimeve. Juve ju kujtohet që Federata e Futbolit ka qenë ndër të fundit që është licencuar në një proces shumë të gjatë dhe të mundimshëm, sepse me gjas kanë mendu që kalën lejtë. Pra, kudo që i kemi pas të mundësit ligjore, procedurale, institucionale, kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi shumë të vendosur, mirë po, besoj që është diskutim shumë i rrezikshëm që ministrin, respektivisht politikën, ta lidhim me kret e federatave sportive. Me gjithatë kënë djenë në raport me atë që veshin panelat e Kosovës. Duke pas parasysh që ka pretendime, po më interesën vetëm një mendimi juaj që shjendin që të momente kur ka lojme që kryetari federatës i ka kërcënu që ja u thejkom. Unë mund që siguroj edhe mund që edhe publikoj të gjitha rastet të cilat shqyrtohen nga një këshill i veçant që funksionon në kuadrë të Ministrisë Kulturës për parandalimin e dhunës dhe dukurive negative në sport. Në përbërjen e këti këshilli janë krye prokurori i shtetit, drejtori i policisë. Edhe janë të përfshim këtë rast? Komiteti Olimpik, Federatat dhe Ministria Kulturës dhe ky grupi njerëzve që punon në kuadrë të Ministrisë Kulturës dhe të Sportit, regullisht miret me të gjitha rastet, paralajmërime, sinjalizimet për nga dhuna në sport, trukimet e ndeshjeve, drejt e çfarë do çështje tjetër që është dukuri negative në sport, ka pafund raste që ky këshill i ka proceduar në prokurori dhe në gjykata për shqyrtim të mateshëm, pra është niveli më i lartë, edhe kryeprokurori dhe drejtori i policisë janë pjesë e sistemit të sportit për t'i parandalu dukurit negative, por thirrja ime, dhe këta e kam përsëritur gjithmonë, nga fillimi, ka qenë kjo, mos e shtroni, jo sepse po i iki përgjegjësisë, por mos kërkoni nga ministri, as nga kryeministri, me vendos kryetar në për federata, por tjetë mobilizimi brendshëm, tjetë vullneti antarësisë, ndryshime dhe reforma, ne kontribuojmë në atë reformë me masat që i kemi në dorë.